Mendje, donim të të shpjegonim në mënyrë shumë të sintetizuar hapat e vështirë që kemi kaluar gjatë kësaj periudhe të fundit, disa vjeçare, sepse është goditja e euros që u morë dhe ne nuk kemi marrë dhe sot një përgjigje apo një arsyetim se pse ndodhi gjithajo goditja e euros që ra rreth mbi 15% në mënyrë të menjëhershme dhe pa kuptim, nuk u përkthye kjo as në zhvillim as në gjë, por ishte kolpo për biznesin ton, si eksportues që ishim, kolpo neto, te fitimi neto. Pastaj e dyta ishte që gjatë periudhës së caktuar patëm një vështirësi të madhe me fillimin e punës në bujqësi në mënyrë të pakuptimt, që largoheshin njerëzit pasi ata që punonin për ato produktet bujqësore që shiteshin dhe pastaj u bë batërdia këtu, u vesh gjithë Shqipëria jeshile. E po ne na goditi, sepse i venin dhe i merrnin punëtorë dhe i krijonin kushte shumë të mira, pa çfarë për një periudhë shumë të shkurtër. Edhe e treta ishte goditja e çiftit tërmet pandemi. Kuptohet, këto nuk janë në dorë të njerëzit, dhe ne mirë kuptojmë sepse vështirësi natyrore mund të ndodhin edhe në të ardhmen. Problemi është i përcjelljes. Ne sot ndodhemi në gjendje shumë të vështirë. Ne duam të përcaktojmë bashkarisht të mundshme, si shtatë ju, angazhime, dhe ne duam angazhime dhe qeverisë së ardhshme të mundshme, sepse u bën kaq vjetë që ne dëgjojmë vetëm llafe të bukura, dëgjojmë vetëm premtime dhe në fund fundit ne vemi vetëm me rezultate negative apo me të themi spostime mbrapsh. Ne sot vërtet jemi në këtë fazë shumë të goditur, por ju e keni obligim që do merrni qeverinë nesër që e para është që të na shëroni biznesin shqiptar në përgjithësi dhe sektorin tonë në veçanti. E dyta, të krijoni mundësinë që ky të eci pas si të shërohet me këmbët e veta, dhe e treta të shohim për tregjet që ju i lançuat me të drejtë në të ardhmen, pra për vizionin afat gjatë të këtij biznesi i cili s'ka për të mbyllur kurrë sepse njerëzimi që kur lindë derisa vdes ka nevojë për të veshur e për të mbathur. Faleminderit. Faleminderit profesor, sigurisht ne kemi ndjekur problemin prej fillimit, vështirësitë tuaja kanë qenë para tërmetit dhe para pandemisë. Këto vetëm janë thelluar. Prandaj edhe ju thash, nuk kemi asnjë iluzion për radhën e punëve. Stabilizim, pra normalizim, dhe masat tona të para këtë synojnë stabilizimin, normalizimin e situatës tuaj, qofse ju vazhdoni dhe humni mira vende pune në javë, 10 mira vende pune në muaj, atëherë nuk ka si kuptim të flasim për të ardhmen, se s'ka më të ardhmen. Pra gjëja parë është të ndalim largimin e forcës punëtore, apo pa aftësin tuaj për të vazhduar për të bajtur forcën punëtore për shkak të gjithë problematikave që diskutuam deri tani. E dyta dhe që është po kaq e rëndësishme është rimëkëmbja e industrisë në tërësi. Dhe ne besojmë se me masat që kemi prezantuar, jo vetëm për sektorin tuaj, por edhe me masat specifike për sektorin tuaj, rimëkëmbja e industrisë së fasonëve në Shqipëri është plotësisht e mundur brenda 12 deri në 18 muajve të parë. Kjo kohë nuk ka pse të humbet. Por gjatë kësaj kohë, ne mund të ndërtojmë së bashku vizionin, jo thjesht për të mbajtur, por për të zgjeruar dhe kapur tregjet e reja që mund dhe do të na ofrohen me ndryshimet që po ndodhin si rezultat i ndryshimit të zinxhirit të furnizimit të Europës perëndimore, që është dhe tregu kryesor i fasonëve shqiptar. Pra të treja këto objektiva janë të gëshetuara. Stabilizim, rimëkëmbje dhe pastaj zgjerim në bazë të një vizioni të përbashkët. Nga shpalosja planit, plani po sulmohet. Po sulmohet nga ata që nuk bën asgjë. Po sulmohet për një arsye të thjeshtë. Njësoj si ju, edhe sektorët e tjerë të ekonomisë, edhe shqiptarët më e thjeshtë duan ndryshim. Dhe ky plan është ndryshimi që ata dështuan ta sjellin për 8 vite me radhë. Unë nuk kam ndërmend të hargjë asë një sekund kohë me sulmet e tyre. Sulmet e tyre janë certifikata e dështimit të tyre 8 vjeqare. Por mbi gjitha, janë një mësim për gjithë politikën shqiptare. Se ku përfundon politika e tila premton botën dhe nuk sjell asgjë. Dhe ku duhet përfundoj çdo qeveri që mendon për vete, të rëmbej gjithë shka për vete dhe harron njerëzit duke nisur nga njerëzit e thjesht e deri tek ju që jeni përgjegjës, jo thjesht dhe vetëm për biznesin dhe familjet tuaja, por për mira familje shqiptarëve, të cilëve ju jepni rrogën, ju jepni bukën. Me këtë program fiton Shqipëria. Nuk fiton vetëm Partia Demokratike. Nuk fiton vetëm koalicioni ynë qeveritar.
fiton Shqipëria, do të të fitoni ju, do të të fitojnë ato familje që mbani ju me bukë. Problemet që keni shtruar i kam gjitha për para këtu. Përgjigjet që ju kemi dhënë me planin, i keni gjithë besoj të qarta. Angazhimi për bashkët është rruga për të nxjerr industrinë tuaj nga kriza, pra për të stabilizuar, për të arritur më këmbu. Me këtë plan, ne do të bëjmë mundur jo më të humbni vende pune, por të mbani forcën punëtore, të përmirësoni kushtet dhe pagesat e tyre, të rrisni fitimin tuaj, të shtoni forcën punëtore, diversifikoni prodhimin dhe ta kthejmë Shqipërinë prap lider sa i përket industrisë riexportimit apo fasonëve siç e njeh gjithë Shqipëria. Unë kam vënë re se një nga problematikat më të mëdha që ka biznes